Sepse zoti Vuçi, si pas përshtypjes time dhe bisedave se kam patur me miqtë të mi, do më thënë me kolegë, zoti Vuçi që mbrëm është zën gafel, është zën befasi. Zoti Kurti ka llogaritur që do të atakoj një kryeministër të Kosovës, i cili do t'i bie tavolinës me dorë dhe do ikë nga salla. Përkundrazi, ai ka atakuar mbrëm një kryeministër të Kosovës, i cili do më thënë ka bërë atë që kanë bërë edhe parensit e ti, Ibrahim Rugova, Hashim Thaçi dhe kolegë tjerë, të cili dhe i cili do më dhe në krah për krah me aleatet tanë, zotit Buqis i ka bërë të qartë që po, jemi të gatshëm të vazhdojmë rrugtimin, është një hap i ri, është një kapitull i ri në marrëdhëniet tona, ju duhet ta respektoni një fakt. E ai fakt quhet, ekziston një shtet fqi, të cilin ju duhet ta njohni dhe pranoni si të tillë, me integritetin territorial dhe sovranitetin, i cili, do më thënë, pas disa muajsh do sjell edhe përfasim e përhershme tek ju në Beograd dhe ju do e sillni në Prishtinë. Dhe Buçiqi mbrëm, përkundër që unë nga ajo që vreja, kishte një kodeks të deklarimeve, për cilin pas edhe janë marrë vesh prapa dyrve, në para medjave, kishte do më thënë, dhe fryma dhe atmosfera e takimit base edhe rezultoj me deklaratat, po unë personalisht, vezlia ime, unë shihja një Vučić të befasuar dhe një kryeministër të Republikës së Kosovës, sovran dhe tamam bërshtetas.